Friderik dhe Wilhelm Newhold nga Austria erdhën për herë të parë në Ksamil 12 vite më parë. Që atëherë, ata janë rikthyer vazhdimisht në qytetin Buzionit, ku tashmë qëndrojnë më gjatë. Ksamil, I like it. The French, I like it. Mua më pëlqen Ksamili, njerëzit këtu janë të sjellshëm, të gjithë na kanë ndihmuar me çdo problem që kemi pasur. All people help when problem. 11-12 years before. Kemi ardhur që prej qershorit të vitit që shkoi dhe jemi ende këtu. Kujtojnë se kur miqve u than se do të shkonin për një vit në Shqipëri, e morëm për një ide të rrezikshme, por sot duket se kanë ndryshuar mendje. Disa prej tyre i kanë vizituar në Ksamil. Shumë njerëz na thon pse shkoni atje, është e rrezikshme. Unë u them që nuk është fare e rrezikshme. Njerëzit janë miqësor dhe nuk ka probleme. Dy vajzat tona me fëmijët e tyre të vegjël kanë ardhur dhe na kanë vizituar këtu. Wilhelm thotë se është dashuruar me klimën edhe bukuritë e Ksamilit. Nuk kupton se pse ka turizëm vetëm 3 muaj. Koha më e bukur është nga prilli deri në qershor. Në verë është vap, ndërsa në shtator-tetor është sërish bukur. Sezoni duhet të jetë më i gjatë, duhet të zgjas nga marsi deri në nëntor. Shëtitjet buzdetit, noti, miqtë e rinj shqiptar përbëjnë përditshmërinë për çiftin austriak. Rrugët me gropa dhe mungesa ujë të pishëm janë të papranueshme për ta. Infrastruktura është problem. Kudo ka gropa, në ditët me shi, rruga mbulohet nga ujë. Teksa nuk mungojnë edhe udhëtimet brenda Shqipërisë, nga të cilët ata veçojnë qytetin e Korçës. Nuk blejmë shtëpi, pasi dua që të lëvizim dhe të shohim zona të ndryshme. Vendi më i bukur është Korça, ishte shumë interesant dhe i ndryshëm nga qytetet buzdetit. Frederike, 75 dhe Wilhelm, 78 vjeç, do të largohen nga Ksamili në muajin maj, atëherë kur turistët do të shtohen.